Bëhet fjalë për 34-vjeçarin me profesion mësues me inicialet E Kushi, i cili pasi bullizonte fëmijët dhe me aq sa thon prindërit i dhunonte ato psikologjikisht, ka ardhur ankesa e tyre dhe më pas në ankesën e prindërve, të gjithë prindërve të shkollës nënvjeçari Ismail Kasa në fshatin Jagodin të qytetit e Elbasanit, atëherë zyra vendore e arsimit Elbasan ka marrë masën e menjëhershme për ta pezulluar nga puna 34-vjeçarin me profesion mësues. Kjo ka qenë një ngjarje e përsëritur, Flori, pasi rreth 3 muaj më parë zyra vendore e arsimit në Elbasan për shkak të ankesave të prindërve ka bërë ndërrimin e shkollës së këtij mësuesi. Çka do thotë që e ka ndryuar nga një shkollë, e ka çuar në këtë shkollë ku aktualisht po ankohen prindërit. Prindërit janë shprehur se në momentin që fëmijët vinin në shtëpi, ankoheshin për mësuesin e anglistes 34-vjeçar, nuk donin të shkonin, i dhunonte, i bullizonte dhe kjo ka bërë që prindri vet të shkojë në shkollë. Dhe pasi ka shkuar atje, ka folur normalisht me mësuesin dhe ka pyet si po shkojnë nxënësit. Ai është përgjigjur që të gjithë nxënësit janë të dobët dhe nuk mësojnë anglisht. E pyeta sërish, është shprehur një nga prindërit, po pse ndodh kjo dhe pse ndodh vetëm në orën e anglishtes dhe pse fëmijët nuk duan të vinë në orën tënde të mësimit? Atëherë ai është nxehur dhe ka reaguar te jetë keq. Prindri ka dalë. Ka gjetur benzinën se dhe ky detaj më bëri përshtypje. Ku e ka gjetur profesori benzinën në shkollë, domethënë? Momentin që ka dalë. Po. Momenti që ka dalë nga dera e shkollës, në oborin e tij, jashtë oborit ka pas të parkuar makinën. Momenti që ka ndodhur konflikti në oborin e shkollës me aq sa thon prindërit dhe pretendojnë prindërit, pas konfliktit të prindërve dhe mësuesit, ai ka tentuar të marrë nga makina e tij një bidon, e cila sipas policisë dyshohet të ketë qenë benzinë dhe për këtë arsye ka nisur procedimi penal, dhe ka tentuar t'ia hedhë makinës së prindërit, i cili edhe ka bërë kallëzimin në policinë e Elbasanit dhe kjo ka ngritur alarmin tek prindërit në momentin që një mësues arrin të bëjë këtë një prindri. Çfarë sigurie ka një fëmijë në një orë mësimi në mësimin e anglishtes me këtë mësues i cili padyshim që ka qenë i dhunshëm me prindërit? Imagjino me një fëmijë të vogël sepse mendohet që është shkollë nënvjeçare dhe fëmijët atje nuk janë në një moshë madhore që të reagojnë në mënyrën e duhur me një të rritur akoma më keq kur ai është mësuesi i tyre. Për të kuptuar pak Elira, a është ankuar ndonjëherë drejtuesi i shkollës për këtë mësues? Përderisa ka arritur deri në pikën që mësuesi është larguar një herë dhe ka ardhur në këtë shkollë, mendoj që edhe prindërit mund të kenë marrë një indicie dhe mund t'i kenë thënë drejtorit të shkollës. Megjithatë, nuk të siguroj dot faktin nëse ka vajtur drejtori i shkollës dhe është ankuar në zyrën vendore dhe është marrë më pas vendimi për pezullimin apo vendimi për pezullimin është marrë direkt mas ankesave të prindërit. Ajo që është e sigurt është fakti që drejtoria vendore është për të gëzuar që e ka marrë me një herë vendimin për ta pezulluar, duke menduar që një mësues i tillë në momentin që bën një veprim të tillë me një prind, imagjino çfarë mund të bëj me nxënësit. Madje mësuesi me inicialet E K me mbiemër Kushi ka tentuar të kërcënoj prindërit me jetë edhe në pranitë policisë dhe për këtë arsye policia ka shoqëruar për disa orë dhe ka kryer të gjithë veprimet që duhet për kanosje por edhe vetë gjysi dhe kjo besoj që është gjëja më e mirë dhe policia bashkë me prokurinë e Elbasanit është duke hetuar për ta zbardhur të plot ngjarjen. E qartë, mirë, Elira, qëndro dhe pak aty sa ta diskutoj dhe me Erionën dhe me